Pas mbarimit të samitit të BES, është pasigur të rjedha e më të tjeshme integrimeve të vendit. Me njerë pasi që përfundojë samitit online në Zagreb, Borisov ka mbajtur konferencë për media, ndërsa pjesën më të madhe ja përkushtoj raporteve fëqinësore. Për ositi se Bulgaria fuqishëm e mbështet vendin ton në rrugën të rejtë BES, por se gjithashtu ka qëndrim aqë të fuqishëm se duhet të mbahemi deri të historia dhe marveshja për raporte të mira fëqinë a do të bëhet Bulgaria një greqi e re dhe pengese Macedonisë në rrugën drejt bëhes me deklaratën e tilë. Një përvi gjë putë kërpik me za a se kuen e gjë kërpik? Ne të parët i mbështetëm për në NATO. Për qëfar nuk i kemi mbështetur? Qëfar duhet të bëjmë? Të dalim dhe në fund të themi se ne jemi Macedonas? Ne mbaruam punë, i respektuam dhe do të jepja këshil vlezëror të mos vendosin kushtet të pamundura. Negociuesi teknik i vendit me BN Bojan Mariçiç në deklaratë për televizionin 21 vlerëson se çështjet e tilla duhet i pranojmë në mënyrë më normale, më të qartë dhe me kokë të qetë, që të mundemi të hyjmë në mbrojtjen e interesave tona gjatë negociatave dhe gjatë përgatitjes së negociatave. Në na është të sprovëdua do Edhe në interes ton është të, të zbatohet marrëveshja për shkak se ajo marrëveshje do të jetë të gjatë negociatave dhe gjatë përgatitjes së një lloj mbrojtje nga kërkesat e pakuptimshme, mbrojtje nga zgjerimi i tepërt i temave ose çështje për të cilat mund të diskutohet dhe ajo marrëveshje dhe respektimi i saj do të jenë në interes ton nëse zbatojmë si duhet unë nuk besoj se Bulgaria do të jetë pengesere, por ata vendosën të theksojnë atë të drejtë të tyre, kërkes dhe qfar presin ata. Analisti Albert Musliu shpreson se në shembulin me Bulgarin nuk do të bje në presi që bëmë me rastin me Greqin. Ja se në në ndekë, ovi e prashenje të, të insustat Unë shpresoj se këto qërshje do të lenë ekspertëve, se politikanët sa më pak do të bënë ekspert historik dhe se në fund me kompromis do të gjendet ndo një zgjidhje përbashkët, për përshak se misia me Bulgarin, me Greqin, si dhe me vendet tjera të bëhes na duen në rrugën e integrimit. Nuk besoj se pala Bulgare do të shkoj në drejtim të kryimit të armisis, por do të shkoj në drejtim të kryimit të raporteve misore. Nuk besoj se do të kemi veto në përputhje me konkluzionin e samitit përfërë fillim të negociatave. Vendet e Balkanit përëndimor në samitin e djeshëm të bëjes që unë bajt në Zagreb, morën porosi për vazhdimin e reformave dhe mbështetje për eurointegrimet. Në këtë samit u theksua edhe mbështetja konkrete financiare që do të amarin vendet nga ky rajon për parandalimin e koronavirusit.